mbrëma për gjithë të nderuar shikues, mirë se erdhët në edicionin qendror informativ këtu në News 24, do t'jeni shoqërinë time të kolegut Edvin Paruca. Jemi së nata jau në studio, ndër të tjera do të ndishtë. Rrimi rëndë matë, tre punonjës të bashkisë matit janë vrarë dhe një i katërt kanë mbetur i plagosur nga një person që u arrestua pak minuta pas krimit. Ata u qelluan teksa hanin drek, pasi kishin punuar në fshatin Shëlli për të hapur rrugën. Është arrestuar sot në Prishtinë Albert Veliu, i njohur si Babalia, pak ditë pasi gjykata dha masën arrest me burg. Ndërkohë punati i tij Fredi Alizoti, njeriu që shfaqet në videon e Ervin Saljanit, duke akuzuar Ardi Veliun, ka thënë sot në prokurori se i mbetet dëshmi së parë lidhur me audiopërgjimin. Bazuar në dosjen e prokurorisë për krime të rënda, News 24 zbardh grafikisht historinë e sajuar nga Albert Veliu në bashkëpunim me Fredi Alizotin. Gazetarin Jetmir Oldashi po ashtu dhe deputetin Saljani me qëllim hakmarrjen ndaj vëllait të ministrit të brendshëm dhe dëmtimin e imazhit të Fatmir Xhafaj. Presidenti Ilir Meta ktheu sërish në kuvend ligjin për teatrin e ndryshuar. Në dekretin e publikuar sot Meta bën me dije se ndryshimet në ligj nuk ofrojnë asnjë zgjidhje për problemet që janë hasur. Unda sot nga jeta në moshën 89 vjeçare, shkrimtari ynë i mirënjohur Fatos Arapi. Fatos Arapi është një nga yjet e poezisë shqiptare, por ai ka shkruar po ashtu edhe në gjinitë të tjera letrare. Uragani Michael ka shkaktuar viktimat e para në Florida, dy persona humbën jetën mes të cilëve dhe një fëmijë si pasojë rënjes së pemëve mbi banesa. Stuhia la afro 500 mijë njerëz pa energji elektrike. Presidenti Amerikan Donald Trump ka kërkuar shpjegime nga Arabia Saudite për zhdukjen e gazetarit i cili është qytetar amerikan. Gazetari u fut në konsullatën e Arabisë Saudite më 2 tetor në Stamboll dhe që prej atij momenti nuk dihet asgjë për të. Këto ishin disa prej zhvillimeve kryesore, flasim tani gjerësisht. Ngjarje e rëndë në fshatin në Shtim të Matit, ku një 51 vjeçar pas një konflikti ka marrë armën dhe ka qelluar me armë katër punonjës të bashkisë që ishin duke ngrënë drek në një lokal. Nga të shtëna, tre persona humbën jetën, ndërsa i plagosuri ndodhet i shtruar në spitalin e Burrelit. Policia arrestoi autorin, Kujtim Koxha. Një drek e pambaruar, pjata të lëna për gjysma, gota të thyera, sende të përmbysura, gjurëm gjaku nga do, dhe në fund një armë braktisur. Pamjerën qethëse të mbetura dëshmi për të kuptuar atë çfarë në pak minuta, u zhvillua brenda një lokali të vogël në fshatin Shtime, aty ku katër punonjës të bashkisë së Matit ishin duke kryer pushimin e drekës në përfundim të punës për hapjen e rrugëve në fshat. Rreth orës 14 të së njëjtës, 51 vjeçari Kujtim Koxha, i cili mendohet se është konfliktuar më parë me punonjësit e bashkisë, ka shkuar në lokali armatosur dhe ka qelluar në drejtim të tyre. Si pasojë të shtënave, humbi jetën në vend ngjarje Mentor Hoxha, ndërsa Erzen Alia dhe Halim Buçi ndëruan jetë në Spitalin e Traumës në Tiranë. Autori i krimit, 51 vjeçari Kujtim Koxha, u vu në pranga pak minuta pas krimit të rënd. Në vend ngjarje është sekuestruar arma e zjarrit tip Kalashnikov, ndërkohë që po sekuestrohet çdo provë që ka lidhje apo mund të hedhë dritë në hetimet e mëtejshme për zbardhjen e motiveve të ngjarjes. Kreu i bashkisë së Matit rrëfeu momentet kur mori telefonatën nga përgjegjësi i punimeve, i cili i pohonte se dikush i kishte qelluar ndërkohë që hanin bukë. Nga brigadieri në telefon, sot jemi të në gërbuk, në kartë njënime automatik dhe në vrahu po theshe të gjithë. Në të moment kam me telefon dhe kam marrë shef në komisaratit në telefon dhe kam dalë direkt kërste për të nishtë në vend njari. Kam të konë rrugë në lisë me fëgonë e bashkisë që po i binë në shpitalin. Si zakonisht, si gjithë mund, në këndë duke punon në fshatin Shtëli, 4 ditë, 5 ditë. Dhe tje për riparim në tëre rrugëve. Deputetët demokratë të zonës, Dhurata Çupi dhe Xhemar Gjungshi, kërkuan zbardhjen e plotë të ngjarjes. Jemi në kushtet e tragjedisë, tre veta të vdekur dhe ngjarja është shumë e rëndë. Duke menduar që ata kanë lënë familjet e tyre, kanë vajtur të punojnë, punë për komunitetin kanë qenë. Sa po kanë pushuar, ju kanë ndodhur kjo, s'ka, në rreth orës 14, kanë ndodhur kjo gjë. Është një apel për policinë e shtetit, e cila duhet marrë masa që të parandalojë këto veprime, sepse të katër personat kanë qenë në krye të detyrës. Kanë qenë në bazë të programit për të hapë rrugë për të arëndim komitetit dhe të shkosh që të punosh për komitetin dhe të gjendesh përballë humbjes jetës.
Në këtë ngjarje të rënd, plumbat lanë të plagosur Astrid Hanin, i cili ndodhet i shtruar në spitalin e Burrelit. Albert Veliu, i njohur si Babalja, është arrestuar sot nga policia e Kosovës, pas akuzave të ngritura nga autoritetet shqiptare. Policia kosovare ka arrestuar për llogari të drejtësisë shqiptare Veliu, e njohur ndryshe si Babalja, protagonisti i audiopërgjimit me Agron Xhafaj. Në përfundim të procedurave, pritet ekstradimi i tij në Shqipëri. Arrestohet në Kosovë Albert Veliu, i njohur ndryshe si Babalja. Ai është arrestuar në qendrën e azilit në Prishtinë dhe është dërguar menjëherë në paraburgim. Albert Veliu arrestua për llogari të drejtësisë shqiptare me mas sigurie, arrest me burg nga gjykata e krimeve të rënda, pasi akuzohet për kallëzim të rrem të kryer në bashkëpunim dhe kalim të palishëm të kufirit. Veliu akuzohet se së bashku me kunatin e tij, Fredi Alizoti, i skenuan përgjimin Babalja 1, ku pretendoi se ishte regjistruar në bisedë vëllai i ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj, teksa bënte pazare droge me Albert Veliun, sipas prokurorisë, në akt ekspertimi në ardhur nga Anglia, thuhet se zëri në audio përgjim nuk ishte i Agron Xhafës. Albert Veliu, i cili u prezantua në media me emrin Dëshmitari X, u largua në Kosovë në muajin maj ku kërkoi edhe azil. Ai shkoi bashkë me djalin e tij dhe deklaroi para autoriteteve kosovare se u largua nga Shqipëria pasi i rrezikoi jeta. Sa kaq pritet që Albert Veliu pas procedurave ligjore të ekstradohet në Shqipëri. Në dosjen e prokurorisë thuhet se përgjimi i Agron Xhafajt ka qenë i skenuar nga protagonistët Albert Veliu dhe kunati i tij Fredi Alizoti, i cili ka imituar zërin e vëllait të ministrit, me të cilin kishte ngjashmëri të madhe. Sipas dëshmisë së Alizotit në prokurori, Babalja i kishte premtuar 100.000 euro, të cilat do t'ja jepte deputeti Saliani. Fredi Alizoti, dyshuar si aktori që imitoi zërin e Agron Xhafajt në audiopërgjimin e Babales, në dëshminë e tij dhënë këtë tajnte në prokurori, ka pranuar se videon e dytë të përgjimit publikuar nga deputeti demokrat Ervin Saliani e ka realizuar pas datës 1 qershor, pra pas datës kur është marrë në pyetje nga prokuroria. Ndër të tjera, Alizoti ka thënë se videoa 2 është bërë pranë selisë së Partisë Demokratike. Sipas dëshmisë së zbardhur, Alizoti ka deklaruar se e ka identifikuar personin që e ka pyetur në video, por nuk ka dhënë detaje të tjera. Gjithsesi, ai konfirmon se u mbetet deklarimeve që ka bërë në prokurori më datë 1 qershor, ku ka pohuar se është ai që ka imituar zërin e Agron Xhafajt me pretendimin se Babalja i kishte premtuar 100.000 euro nga 200.000 euro që do t'ja paguante Saliani. Fredi Alizoti është njeriu që dyshohet se në audio përgjimin e njohur si Babalja imitoi zërin e vëllait ministrit Agron Xhafaj. Për akuzën kallëzimi rrem, prokuroria ka kërkuar masën arrest me burg për të. Bazuar në dosjen e prokurorisë për krime të rënda, News 24 zbardh grafikisht historinë e sajuar nga Albert Veliu në bashkëpunim me Fredi Alizotin, gazetarin Etmir Oldashi dhe deputetin Saljani, me qëllim akmarrjen ndaj vllait të ministrit të Brendshëm dhe dëmtimin e imazhit të Fatmir Xhafajt. Etapa pas etape hidhet dritë mbi të gjitha veprimet e kryera nga jashtëquajturi Babale, që nga biseda me gazetarin, përfshirja e shërbimit informativ në histori, si dhe e marrveshja me Fredi Alizotin, të cilit i premtoi 100.000 euro që t'imiton të zërin e Agron Geron Xhafajt. Të gjitha detajet e zbardhura në dosjen e timore. Si pas prokurorisë, në muajin tetor 2017, gazetari Etmir Oldashi bie në kontakt me Albert Veliun, i njohur si Berti Abes ose Babalja. Ky fundit i premton se do t'i siguroj prova për përfshirje në pazare droge të Agron Xhafajt, vëllai të ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Babalja Oldashi udhëtojnë më 24 tetor 2017 në Vlorë. Sigurojnë pamje të lokaleve të ndryshme në Vlorë e në Tragjas. Si pas institucionit të akuzës, nuk rezulton të jetë realizuar as një bisede e pretenduar mes Babales dhe Agron Xhafajt, si kurse pretendon gazetari. Prokuroria ende e ka të paqartë se cili person e prezantoi Babalen me gazetarin. Albert Veliu shkëput kontaktet me gazetarin Oldashi, por troket në dyert e shërbimit informativ shtetëror. Kontakton me zyrtarët të shërbimit dhe informon se ka prova kompromentuese për implikimin e Agron Xhafajt në trafikun e drogës.
Më 24 nëntor, Babalia, i shoqëruar nga agjentë të shërbimit informativ, shkon në Vlorë. Në lokal Dy Palmat, realizon një bisedë me shtetasin Agron Hyseni, informon shërbimin se shtetasi Agron është vëllai i ministrit. Shërbimi informativ shtetëror transkripton bisedën dhe informon me raport konfidencial prokurorinë për krime të rënda. Në përmbajtje të raportit është edhe biseda e zhvilluar mes Babales dhe Agron Hysenit. Prokuroria ka dyshime se Albert Veliu vendos të bashkëpunoj me shtetasin Fredi Alizoti me qëllim hakmarrje ndaj vëllait të ministrit Xhafaj. Ai i premton Alizotit shumën prej 100.000 eurosh që pretendon se do t'ja paguante deputeti demokrat Ervin Saljani dhe i kërkon të imitoj Agron Xhafajn. Sipas prokurorisë, Babalia i dikton tekstin e bisedës Alizotit. Realizohet biseda mes tyre në një lokal në qytetin e Vlorës. Kjo bisedë, sipas organit të akuzës, është thuajse e njëjtë me atë që Babalia zhvilloi me Agron Hysenin. Albert Veliu shfaqet në Partinë Demokratike, takon deputetin Saljani, kërkon me patjetër të takohet me gazetarin Jetmir Oldashi, vendos të flasë në intervistë. Më 17 maj, Partia Demokratike publikon audio përgjimin. Babalia identifikohej si bashkëpunëtori X, personi që bashkëbisedoi me të sipas Partisë Demokratike ishte shtetasi Agron Xhafaj. Pak orë më vonë, po nga selia e Partisë Demokratike, transmetohet intervista e Babales realizuar me gazetarin Oldashi. Fredi Alizoti telefonon në sallën operative të policisë së Fierit. Kërkon takim me drejtorin e policisë pasi pretendonte se ishte personi që kishte imituar zërin e Agron Xhafajt në audiopërgjimin me Babalen. Drejtori e pret në zyrë dhe pasi bisedon me prokurorin e krimeve të rënda Gentian Osmani, e shoqëron në ambientet e prokurorisë në Tiranë. Para prokurorëve, Alizoti pranon se është ai që ka imituar Xhafajn pasi Babalia i kishte premtuar një shpërblim prej 100.000 eurosh. Pas publikimit të audio përgjimit, prokuroria nisi hetimet dhe mori në pyetje personat e përfshirë. Më 5 tetor, prokuroria ju drejtua gjykatës me kërkesën për caktimin e masës së sigurisë ndaj 3 personave. Gjykata vendosi të pranoj kërkesën dhe e caktoi masën e arrestit me burg në munges për Albert Veliun e Fredi Alizotin, ndaj të cilve rëndon akuza e kallëzimit të rrem në bashkëpunim. Alizoti u arrestua me njëherë më pas. Babale ndodhet në Kosovë. Për gazetarin Oldashi u caktua masa e detyrimit për paraqitje. Nën hetim u vu zyrtarisht edhe deputeti demokrat Ervin Saljani. Në emisionin Opinion të Blendi Fevziut, deputeti Saljani publikoi një video ku shfaqej Fredi Alizoti, regjistrohet pa dijenin e tij. Në këtë video, ai implikon drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliun se e shoqëroi me makinën e tij në prokurorinë për krime të rënda. Në video deklaronte se Taulan Balla i ofroi shpërblim që ai të kalonte në krahun e tyre. Publikimi i videos vuri në pikpyetje besueshmërinë e Alizotit, i cili pretendonte krejt të kundërtën në prokurori. Organi i akuzës reagoi menjëherë, sekuestroi videon dhe mori dëshminë e Alizotit. Të premten do të pyesë edhe deputetin Saljani. Ky version zyrtar i prokurorisë kundërshtohet ashpër nga Partia Demokratike. Zyrtarët e saj më të lartë thonë se hetimin për çështjen e kryen vartësit e Fatmir Xhafajt, i cili është në konflikt interesi, ndërsa prokurorët sipas Partisë Demokratike vepruan nën urdhrat e kryeministrit Rama. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj nuk pranoi të komentonte paraditën e sejntes çështjen Babale, duke thënë para gazetarëve se kjo çështje i takon tashmë drejtësisë. Ai komentoi edhe çështjen e të akuzuarit për 613 kg kokainë, duke thënë se ai nuk do të ekstradohet. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafaj ka reaguar për herë të parë pas publikimit nga deputeti i PD-s Ervin Saljani të videos të kunatit të Babales, Fredi Alizoti që implikon drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit Ardi Veliu dhe kryetarin e grupit të Partisë Socialiste Taulant Balla. I pyetur nga gazetarët, Xhafaj deklaroi se opozita e ka dalë në krah krimit dhe po sulmon policinë e shtetit me llumin e shoqërisë. Kjo është një çështje që i takon drejtësisë. Ai, për sa më përket mua, duhet të them që unë jam ministri i Brendshëm,
jam në këtë detyrë vetëm me një qëllim, të shërbej qytetarëve të vendit tim dhe në këtë proces kam përzgjedhur, besoj, instrumentat e nevojshëm. Besoj se kam përzgjedhur dhe partnerët e duhur. Pala tjetër ka zgjedhur një rrugë tjetër, që është rruga që ti dali krah krimit dhe për fat të keq kanë zgjedhur dhe partnerë gabuar, kanë zgjedhur lumin e këtij vendi. Ministri i Brendshëm Fatmir Xhafa i konfirmoi lajmin se Arbër Çekaj, që është i akuzuar në Shqipëri për sesin 613 kg kokainë, nuk do të ekstradohet nga Gjermania. Ai nuk dha detaje për ndryshimin e rrjedhës, por shtoi se është çështje hetimit mes policive të dy vendeve. Nuk është çështje ekstradimi më, po është çështje hetimit të përbashkët. Dhe mbetemi këtu se kjo nuk më takon mua, u takon autoriteteve të hetimit të prokurorisë krimeve të rënda, policisë shqiptare dhe zyrës përkatëse të policisë kriminale gjermane. Këto deklarata ministri i Brendshëm i dha gjatë një vizite në task forcën speciale me Peter Hezler, zëvendës presidenti i BKA-s gjermane, ku theksoi se pala shqiptare dhe ajo gjermane kanë disa operacione të përbashkëta, ndër të tjera tha se po bëhet shkëmbim informacioni policor me Gjermaninë. Nga ana e tij, Hezler tha se dy vendet duhet të intensifikojnë përpjekjet për të çuar para ligjit personat që merren me aktivitete kriminale dhe për të sekuestruar asetet e tyre. Partia Demokratike përmes këshilltarit ligjor Gazmend Bardhi dhe deputetit Engeleda Libeaj ka akuzuar prokurorinë si një celul kriminale në shërbim të qeverisë lidhur me hetimet për çështjen e audiopërgjimit të njohur si Baballa. Përmes dokumentave zyrtarët e djathtë kanë treguar fakte që sipas tyre rrëzojnë dosjen e organit akuzës mbi këtë çështje. Në një dalje për mediat, Enkelej Dali Beaj dhe Gazmend Bardhi kanë paraqitur prova dhe fakte të reja, të cilat sipas tyre vërtetojnë se prokuroria e krimeve të rënda është vënë në shërbim të kryeministrit Rama dhe ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafaj. Gazmend Bardhi tha se thënjet e Alfred Alizotit në videon e publikuar nga Partia Demokratike përputhen plotësisht me dokumentet dhe procesverbalet e prokurorisë. Këto përputhje jo të rastishme sipas Bardhit vërtetojnë se Alizoti është një aktor i paguar nga qeveria. Në proces verbalin e marrjes në pyetje, aktori i Edi Ramës pohon në përgjim se është dërguar natën tek një prokuror rreth të 40-ave me origjinë nga Kruaja. Proces verbali i marrjes në pyetje e konfirmon këtë fakt. Prokurori që ai ka takuar është pikërisht Gentian Osmani. Pohon në përgjim se është shoqëruar me makinë nga drejtori i përgjithshëm i policisë për në prokurinë e krimeve të rënda në datën 1 qershor 2018. Proces verbali i marrjes në pyetje e konfirmon këtë fakt. Pohon në përgjim se është shoqëruar me makinë për në prokurinë e krimeve të rënda rreth orës 8 në darkë. Proces verbali i marrjes në pyetje e konfirmon këtë fakt. Juristi i Partisë Demokratike ka publikuar dhe fakte të reja për hetimin e çështjes së Agron Xhafaj. Sipas Bardhit, gjithë procesi i hetimit dhe marrjes së provave është kryer nga policia e shtetit, duke nxjerr jashtë loje prokurorinë e krimeve të rënda. Ky është dokumenti i datës 15 maj 2018, që provon se mostrat e zërit të Agron Xhafës janë marrë nga eksperti vartës i Fatmir Xhafës, me pajisjet e vëna në dispozicion nga vetë Fatmir Xhafa. Pse prokurorët nuk kanë guxuar të verifikojnë përgjimin e Fredi Alizotit i datës 27 maj 2018, ku deklaron se ka marrë një ofertë nga pala tjetër? Ky është dokumenti që e provon këtë fakt. Për Enkeled Alibeaj, regjizori të gjithë kësaj historie është kryeministri Rama. Sipas deputetit demokrat, ai ka kthyer shtetin në një prom private për të mbuluar skandalet që po i dalin çdo ditë. Se si Edi Rama, përmes beglave të veta në prokurori, nuk heton krimin organizuar me mbështetje shtetërore, nuk arreston trafikantin e drogës, por përndjek gazetar. Nuk procedon penalisht ministrin e Brendshëm, që ka ndihmuar të vllajin të shpëtoi drejtësisë dhe të vijoi i qet trafikun e drogës, por deputetët e opozitës që denoncojnë trafikun e drogës. Nuk zbulon prova për gjetur të vërtetën, por fabrikon prova dhe dëshmi. Në lidhje me videon e publikuar nga Partia Demokratike, ku Alfred Alizoti shfaqet dhe thotë se është shoqëruar në prokurori nga drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit Ardi Veliu, është thirrur për të dëshmuar në prokurori Ervin Saljani.
Prokurori i karrierës Adnan Xholi me shumë gjasa do të rikonfirmohet në detyrë pasi rezulton pa probleme në të treja shtyllat e rivlerësimit kalimtar si pasuria, figura morale dhe profesionale pa ashtu. Disa shpenzime për udhime jashtë vendit janë justifikuar nga Xholi me argumentin se kanë qenë udhime për shkak të detyrës si prokuror. Prokurori i karrierës Adnan Xholi është vetëm një hap larg konfirmimit në detyrë, i vetuar me përparësi për shkak se ushtron detyrën pranë prokurorisë së përgjithshme. Xholi rezulton pa probleme në të treja shtyllat e rivlerësimit kalimtar, si pasuria, figura morale dhe aftësitë profesionale. Truba gjykuese relatoi në raport se sipas ILDKPI-s, subjekti ka bërë deklarim të sakt dhe nuk ka fshehur pasurinë, si dhe ka burime të mjaftueshme financiare për ta justifikuar atë. Si pasuri të prokurorit u relatuar një apartament në Tiranë me sipërfaqe 107 metra katror, me vlerë 50.000 euro bler me kredi, kursime dhe një uap prej 5.000 eurosh, një autovetur, llogari bankare në emër të tij dhe të bashkëshortes në shumën prej 2.5 milion lekësh. Ai zotron gjithashtu edhe një sipërfaqe toke në emër të bashkëshortes përfituar sipas ligjit 7501. Komisioni pavarur rikualifikimit evidentonte si problem shpenzimet e kryera nga subjekti gjatë disa udhimeve jashtë vendit, por prokurori i rrëzoi pretendimet e komisionit dhe argumentoi se udhimet në SBA, Serbi dhe Itali i ka realizuar për llogari të punës, në kuadër të hetimeve të ndryshme, konferencave apo trajnimeve, dhe se ishin të paguara nga shteti. Sa i përket figurës, Drejtoria e Sigurimit të Informacionit të Klasifikuar ka konfirmuar përshtatshmërinë e Xholit në detyrë, duke mos gjetur asnjë lidhje apo kontakt të tij me personazhe të krimit të organizuar. Edhe në shtyllën e aftësive profesionale ai mori nota pozitive. Teksa kërkoi konfirmimin në detyrë, Adnan Xholi deklaroi se ka përfaqësuar denjësisht prokurorin për 21 vite me radhë. Ai e kujtoi komisionin se gjatë karrierës së tij ka hetuar disa nga krimet më të rënda të ndodhura në Shqipëri, duke kërkuar burgime të përjetshme për emra të njohur të botës së krimit. Vendimi për ish drejtuesin e prokurorisë për krime të rënda pritet të shpallet më datë 16 tetor. Presidenti i Republikës Ilir Meta ka kthyer për herë të dytë në parlament ligjin për teatrin. Në dekretin presidencial theksohet se ligji i ri nuk ofron asnjë zgjidhje për problematikat kushtetuese të konstatuara më parë. Ndërkohë kreu i shtetit nënvizon se në ligj, me gjithë ndryshimet e bëra, nuk garantohet barazia e subjekteve private në ndërtimin e teatrit. Me emër të Partisë Socialiste, Tauland Balla tha se dekreti do trajtohet me qetësi dhe dashuri. Me gjithë ndryshimet që majoranca bëri në ligjin për teatrin, presidenti i Republikës sërish nuk e pranoi dhe përpasoi vendosi kthimin për herë të dytë në kuvend. Sipas kreut të shtetit, kuvendi ka votuar një projekt të ri ligjor, të pajustifikuar dhe që në realitet nuk ofron asnjë zgjidhje për problematikat kushtetuese të konstatuara më herët prej tij. Veprimtaria parlamentare për miratimin e ligjit të ri numër 37 ka shmangur sërish zbatimin e parimeve kushtetuese. Kuvendi nuk ka shqyrtuar 8 nga 9 arsye të dhëna nga presidenti i Republikës në dekret, duke shmangur kështu zgjidhjen e çështjes dhe duke krijuar sërish një normë të re ligjore antikushtetuese. Kuvendi ka votuar një projekt të ri ligjor të pajustifikuar dhe që në realitet nuk ofron asnjë zgjidhje për problematikat kushtetuese të konstatuara nga presidenti i Republikës në dekretin e tij. Në këtë mënyrë rezulton se veprimtaria e kuvendit është e pambështetur në ndonjë vlerësim tekniko-ligjor për çështjet e ngritura nga presidenti i Republikës në dekretin e tij. Ligji në realitet nuk ofron asnjë zgjidhje për problematikat kushtetuese të konstatuara nga presidenti. Kuvendi megjithëse është përpjekur që të plotësoj vetëm një prej konstatimeve kushtetuese që kishte të bënte me trajtimin preferencial dhe jo të barabartë të një subjekti privat. Edhe me ligjin e ri të miratuar sipas presidentit, nuk është arritur që kjo çështje të zgjidhet. Presidenti thekson se ligji i ri nuk garanton zbatimin e parimeve të barazisë para ligjit dhe lirisë veprimtarisë ekonomike të shtetasve, edhe pse kjo është e vetmja çështje e shqyrtuar nga kuvendi. Në këtë situatë faktike ku shoqëria fusha SHPK rezulton pronare në zonën objekt zhvillimi, vendosja e këtij kushti nëpërmjet ligjit dhe mosparashikimi në ligj rolit të shtetit si garant për një proces të hapur dhe transparent konkurimi, sjell si rezultat të vetëm realizimin e një procesi selektiv konkurimi në kushte as pak të barabarta. Kjo sepse ligji i ri në fakt parashikon se çdo subjekt që dëshiron të konkurrojë është i detyruar që të lidh apo të ketë lidhur marrëveshje me pronarët e trualit,
ku një prej tyre rezulton të jetë propozues i pari këti projekti, me të cilin kuvendi me procedur të përshpejtuar kishte përcaktuar për të bashkëpunuar me të, me trajtim preferencial në përmjet një ligji të veçantë tashmë të rrëzuar. Presidenti Republikës ju kujton ligjvënësve edhe faktin e mos funksionimit të gjykatës kushtetuese, e cila mund të jepte një vendim përfundimtar lidhur me procesin legjislativ. Kreu i shtetit ka arritur në përfundimin se vendimin e mori, pasi në tavolinën e tij të punës mbërriti një ligjëri, dhe për këtë arsye kërkesa e kuvendit duhet të pranohet për shqyrtim nga Presidenti i Republikës. Majoranca duket se e priste një vendimarrje të tillë nga Presidenti i Republikës. Kreu i grupit parlamentar socialist Aulant Balla tha se dekreti presidencial do t'i nënshtrohet procedurave, por nuk nguroi të lëshonte edhe një batutë që Ilir Meta ka përdorur shpesh. Ne jemi serioz, shumë serioz në marrëdhënien me institucionin e Presidentit të Republikës dhe do ta shqyrtojmë me paaj seriozitet, me qetësi dhe dashuri gjithë propozimin që vjen nga Presidenti i Republikës. Faleminderit. Ministri i Financave Arben Ahmetaj deklaroi sot në kuvend se klubet e futbollit në Shqipëri bëjnë evazion fiskal ku lojtarët rranjerë deklarojnë paga më të ulta, madje më të ulta edhe se sa administrata. Deputeti Braça kërkon shtetëzimin e pikave të bastave sportive. Ministri i Financave Arben Ahmeta ishte në një interpelancë në parlament të kërkuar nga kreu i Komisionit e Ekonomisë Erjon Braçe mbi ligjshmërinë të ardhurave të Federatës Shqiptare të Futbollit. Teksa listoi disa prej futbollistëve të cilët deklarohen me paga minimale, ai u shpreh se duhet një formalizim i këtij sektori. Kristi Vangjeli. Kristi Vangjeli e njihni shumë mirë. E dini sa paguhet? 100.000 lekë në muaj. Të reja. Ndërsa ekonomisia e klubit merë pak më shumë se Kristi Vangjeli, merë 130.000 lekë në muaj. E dini se sa kanë marë këta futbolist në 2014-ën? Ja ku e keni. Duket sikur me këto list pagesa, këta futbolist nuk kanë pasur mundësi të hanë për të qëndruar në këmbë lemë për të luajtur futbol. 22.000 lekë futbolistët, ja ku i keni. Formalizimi në futbol, në klubet e futbolit, është emergjencë. Federata Shqiptare e Futbolit, po të krahasosh vitin 2014, kur futbolistët merrnin pagë minimale, 22.000 lekë, dhe në vitit e fundit, që praktikisht kanë filluar të reflektojnë pagat afër reales, akoma jemi largë, sigurisht që ka një, le të themi, avans në drejtimin e dur. Ende pa nisur diskutimin në kuvend për ndalimin me ligj të basteve dhe kazinove, Erjon Braçe kërkoi që qeveria të shtetëzoj bastet në mënyrë që ajo të mos bëj luftë guerrile bodrumeve. Po ju them, shtetëzojeni aktivitetin e lojrave të fatit. Shtetëzojeni, ktheheni në monopol shtetëror dhe ju lutem shumë, bëjeni këtë gjë që mos kthehet në gjuhën e lidhje pastaj mes jush dhe kompanive të bastit në përbodrume. Qeveria është duke përgatitur një ligj të ri për sportin i cili do të jap zgjidhje problematikës në futboll. Ecuria e punimeve të rrugës së Arbrit vazhdon me ritme të shpejta dhe pritet të përfundojë brenda afateve të parashikuara në mars të 2021. Duke ndjekur nga afër punimet, kryeministri Rama e ka cilësuar ndërtimin e kësaj rruge si një vepër strategjike që do të zhvillojë agroturizmin dhe bujqësinë në këtë zonë. Vijon ndërtimi i rrugës së Arbrit që do të lidh Peshkopin me Tiranën në më pak se një orë, duke lehtësuar qarkullimin e qytetarëve dhe të mallrave mes dy zonave. Si pjesë e rrugës së vjetër Egnatia dhe e korridorit 8 është një nga investimet më të rëndësishme për modernizimin e infrastrukturës rrugore të vendit. Kreu i qeverisë Edi Rama, i shoqëruar nga ministri i infrastrukturës, kanë parë nga afër punimet e curia të cilave i ka surprizuar. Është punu goxha, janë mos bën 1 kilometër nga 8 kilometër tunel, në të gjitha aspektet është shpreh gjithë aksi rrugës. Por urën e madhe si do bëjmë? Ura e madhe do hidhet konstruksioni brenda vitit. I urës vashë, si njerës. Ti vidi? Po. Në e di që do e bëjmë më shpejt sa fati, po. Në që se herim konstruksion e urës bënda këti vidi. Ma fati. Me këtë ritëm që kanë këta, nuk diskutohet që po 3 vjetë që është i garantuar. Pra që kosa dhe ne kemi parshikuar.
Për kryeministrin, rruga e Arbrit, përveç se një vepër e rëndësishme për zhvillimin e turizmit dhe bujqësisë, do të ofrojë edhe një peizazh të bukur. Është shumë peizazh fantastik. Shumë super. Vetë rrugë e jashtëzakonshme nga pamja e aseteve edhe vlerës që do krijohet në zonat rreth rrugës. Është fantastike për agroturizëm, për bujqësi, është fantastike fare. Është Shqipëria pas zbuluar kjo pjesë. Aktualisht po punohet në 29 nga 35 kilometrat e pjesës së parë të rrugës, ndërsa kanë mbaruar 2 ura, nga ajo e Çerenecit e deri në Bllat, si dhe hapja e galerisë së një prej 4 tuneleve të parashikuara. Shqipëria bëhet për herë të parë pjesë e fushatës udhëheqëse si vajzë, duke organizuar samitin e saj të parë. 15 ambasadore të këtij samiti u mblodhën në kuvend për të nxitur vajzat e reja të marrin pjesë në vendimarrje. Në ditën ndërkombëtare të vajzave në kuvendin e Shqipërisë u mbaj samiti i parë i vajzave. Grat politikane pa dallime partiake ju bashkuan fushatës udhëheqëse si vajzë për të nxitur vajzat e reja të marrin pjesë në vendimarrje. Nën sloganin vajza duhet të heqin çdo dyshim se kjo shoqëri u përket burrave. Kryetaria e Aleancës së Grave Deputete Dhurata Çupi vë theksi në fuqizimin e barazisë gjinore. Jam përkraj jushe për të ndezur sado pak shpresë për rritjen e rolit tuaj në çdo fushë në këtë vend ku më shumë gjasa dhe në shumë drejtime njerëzit ju mungon dhe shpresa. Ne kemi qindra deklarata dhe rregullore ndërkombëtare dhe kombëtare për drejtat e njeriu dhe çështje gjinore, por ne duhet vendosim standarde të qarta për zbatim. Shpesh harrohet që gratë dhe vajzat nuk janë vetëm viktimat pafuqishme. Ato janë burimet pushtetit. Duke përhapur eksperiencën e saj personale, nën kryetari Aleancës së Grave Deputete, Elona Gjebreja, u shpreh se politika ka nevoj për pjesëmarrjen dhe vizionin e të rinjve. Politika shqiptare ka nevoj për dinamizm, ka nevoj për freski, ka nevoj për vizionin e të rinjve. Duhet të kontriboni edhe duke dhënë zërin tuaj në politikë. Dhe të mos jeni indiferent, edhe juve të jeni si ne këtu dhe të keni mundësi që zëri juaj të dëgjuaj. Nuk ka më bukur se sa ti jesh një përfaqësues i popullit dhe të zgjedhi popullit. 15 ambasadore dhe 22 vajza ishin të pranishme në kuvend për fuqizimin e vajzave dhe grave në politik. Ndonse gratë përbëjnë gjysmën e popullsisë, vendimarrja politike drejtohet nga burrat, ku vetëm 22% e parlamentarëve në botë janë gra. Ishte burgosurit politik që kanë vuajtur dënimin me punë të detyruar në minier i kërkojnë qeverisë dhe parlamentit që të zbatohet ligji për njohjen e kontributit për efekt pensioni. Ankesat për mos zbatimin e ligjeve në fuqi, ishte burgosurit politik ja kanë përcjell vetë Ministri të Financave Arben Ahmetaj. Një grup ishte burgosurish politik janë tubuar gjatë mëngjesit para parlamentit, duke i kërkuar institucionit zbatimin e ligjit të miratuar prej tij në mars të këtij viti, që detyron qeverinë të njohë për efekt pensioni vitet e dënimit me punë në minjera. Ata janë takuar dhe me Ministrin e Financave Arben Ahmetaj, teksa ky i fundit po futej në parlament. Më kam bërë 5.000 vjetë burg, quhet 30 vjetë punë. 30 vjet. Sigurisht që qëro mi njoj, nuk na trajtojmë ligjin 2014, na trajtojmë ligjin 2005. 264 veta fitojnë nga ky ligj, 120 veta se kanë marrë vërtetimin që na jep Ministria e Brendshme. Kurse 100 veta, 2 veta kanë marrë pension, na trajtojmë me ligjin 2005. Pjesa më e madhe kanë refuzuar. Është e dytë herë që takojmë ministrin për të njëjtën problem. Deri tash s'kemë marrë asgjë. Në total janë 265 ishte burgosur politik që përfitojnë pension miniere nga ky ligj, por vetë ishte burgosurit kontestojnë mënyrën se si po zbatohet ligji. Kemë nxjerrë minerat tonë flori nga ato minerat. Të paktën në hapin hakun e punës. Nuk kërkojmë asas si lloj gjë jashtë ligjit. Çdo gjë me ligjit, e kanë miratuar vet. Parlament ta zbatojnë vet. Si do të veproni tani? Unë sot kisha bën men me kërcen nga tërët po të vite kryeministri. Unë më marrë vështë nuk vje, unë do vi prapë të një tjetë, do bëjtë shmës të kryeministin. Takoj kryeministin, se me këta tjertë në ka dalë boja, nuk s'na përfitin fare. I kam në të për e frymarrje e syrit kaltër, pas i ka nisur të prishë objektet në të, si pas saj pa leje ndërtimi. Pronarët janë treguar bashkëpunues, duke çmontuar vetë, por edhe janë shfaqur para kamerës te për të prekur pasi thonë se mundi i shumë viteve u ka ikur në qast dhe janë në mes të rrugëve.
Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit ka nisur aksionin duke shembur disa godina të palishme që shërbenin si lokale në pikën turistike të syrit të kaltër në Sarandë. Këto ndërtesa janë dhe 2023-in, edhe nuk janë pa leje. Nuk janë pa leje, ndërsa kishtet, po e shtipë i rënon. Sot i prishim, nëse i regulojmë. Siç po e shikoni që po e prishim. Jo me shtetin që të mundosh të vite kërkaleti. E prishim dhe vetë, të japja fatin, sot e erdhe, sot e aprishi. Ç'është kjo mo? Pa dje nje, pa gjë. Ai thotë të punë njerëzit, kuj ka këto punë time, mo dha? Kuj ka këto punë time? Nusen pa punë, djalin pa punë, nusen tjetër pa punë, për vete pa punë. Ku do vete? Pronarët e lokaleve pretendojnë se janë njoftuar vetëm 24 orë më parë, ndërsa disa prej tyre kanë çmontuar vullnetarisht objektet, si Fatmiri i cili te jeti prekur, duke lotuar, kërkoi para kamerave ndihmë nga shteti. IKMT ka planifikuar të prish në zonën e syrit të kaltër në total 16 objekte pa leje ndërtimi. Një 42 vjeçar ka rënë në prangat e policisë së Tiranës pasi akuzohet për një seri vjedhjesh në disa banesa. Në kuadër të operacionit policor të koduar Preshës, u arrestua Kastriot Gjigja, banues në Fushkruj, i cili u kap në flagrancë duke kryer një vjedhje në qytetin e Durrësit. Ndërkohë pas një hetimi disa mujor nga komisariati i policisë nr. 3 Tiranë në bashkëpunim me prokurorinë e Tiranës, u identifikua dhe shpall në kërkim edhe një tjetër person që kryente vjedhjet në bashkëpunim me Gjigjën. Bëhet fjalë për shtetasin iniciale GA, 33 vjeç, banues në Fushkruj. Këta dy persona akuzohen për 7 raste vjedhjesh, kasafortash, vlerash të mëdha monetare dhe sende të çmuara të ndodhura në banesa në periudha të ndryshme kohore. Konkretisht, policia ka dokumentuar me prova ligjore se këta shtetas janë autor të 6 vjedhjeve. Vetëm në 3 muajt e fundit janë shënuar 12 viktima të vetëhelmuar me fostoksin në fjerë. Sipas mjekut toksikolog, ka një rritje të fenomenit të vetëflijimit ku pjesa më e madhe e tyre vuajnë nga depresioni apo lëkundje të personalitetit. Nuk janë pak, por 12 viktima të shkaktuara në 3 muajt e fundit në fjerë vetëm nga fostoksina. Pesticidi i vdekeprurës ka sjellë shtim të rasteve të personave të cilët i kanë dhënë fund jetës duke e konsumuar atë. Si pas mjekut Lulzim Banusha, e toksikolog në repartin e patologjisë së spitalit të Fjerit, ka një rritje të fenomenit të vetëflijimit nga pirja e fostoksinës. Është e vërtet që, gjatë 3 mujorit, kemi pasur një sifër të jashtëzakonshme krahasim me vitin e kaluar. 12 raste vetëflijim, vetëvrasje me fostoksinë, vetëhelmim. Them vetëvrasje dhe vetëflijim, për arsye se fostoksina është helm vdekeprurës, që nuk ka asnjë lloj shpresës shpëtimi, po u konsumua. Duke studiuar rastet, mjeku ka theksuar se pjesa më e madhe e të vetëhelmuarve përpara se të kryenin këtë akt kanë shfaqur lëkundje të personalitetit dhe gjendje depresive. Një pjesë janë me depresion, që vuan nga smundja e rëndë e depresionit, që kanë nevojë për kujdes familjar. Një pjesë janë edhe të rinj ose adoleshentë, të cilët gabojnë dhe nxitohen, nuk e kuptojnë që ai është një herë vdekeprurës pas shpresës shpëtimi dhe e konsumojnë dhe në fund fare kërkojnë ndihmë pasaj për të situar jetën. Masat parandaluese sipas mjekut Banusha janë vetëm ato sociale. Familja dhe shoqëria duhet të qëndrojë sa më pranë personave që shfaqin shenjat e para, të cilat mund të çojnë në vetëflijim. Në shkollën 9-vjeçare në fshatin Frank Tomatit, 120 nxënës mësojnë në kushte skandaloze. Sipas drejtoreshës së shkollës, për godinën tërësisht amortizuar, janë bërë disa kërkesa për ndërhyrje, por deri më tani nuk ka patur asnjë përgjigje. 120 nxënës së shkollës 9-vjeçare Recep Kurtuka në fshatin Frank të bashkisë së Matit mësojnë në kushte skandaloze.
Godina në fjalë është e amortizuar nga të gjitha anët, pasi në çdo klasë ka plasaritje të mureve. Sipas drejtoreshës së shkollës, Miranda Bruçi, kushtet në këtë shkollë po kthehen në rrezik për nxënësit. Gjendja është tepër e rëndon. Kemi një numër të madhë nxënësish. Shkolla ka 120 nxënës nga kopshti gjerë në klasën e 9. Vjetë e fëmijëve vjen në rrezik, duke qenë se patë edhe vetë. Drejtoresha Miranda Bruçi pohon se problemi me kushtet në shkollën Recep Kërtuka është paraqitur disa herë në bashkinë e Matit, por ende nuk ka pasur asnjë përgjigje. Ka shumë vite, do me thënë që kemi kërku, kemi bërë shkesa, kemi bërë kërkesa për riparime, do me thënë të mureve, të qarjeve të mureve, të dyshe mes, mbështetja nga ana e pushtetit vendor ka qenë zero. Në këtë godinë të amortizuar, një pjesë e saj shërben edhe për kopsht, ku mësojnë rreth 27 fëmijë, të cilët përballen me këto kushte. Helikopteri që u dëmtua gjatë fluturimit për të marrë nusën në Korçë më 5 gusht të këtij viti, u zhdëmtua në vlerën e 500.000 eurove. Kjo falë sigurimit helikopterit pranë shoqërisë së sigurimeve Eurosi Group. Insik, si pjesë e Eurosik, dëm shpërbleu në kohë reale vlerën e plotë të dëmit të mjetit fluturues. Helikopteri, i cili u dëmtua gjatë uljes teksa po shkonte për të marrë nuse në Korçë më 5 gusht të këtij viti, u zhdëmtua në vlerën e 500.000 eurove. Duke qenë se kompania private e kishte siguruar helikopterin në shoqërinë Insig në vlerën e 500.000 eurove, në më pak se 2 muaj u dëmshpërblye në shumën e plotë të dëmit. Si pjesë e shoqërisë së sigurimeve Eurosi Group, Insig ndjek të njëjtën filozofi, mbrojtjen e klientëve nga humbjet financiare dhe pagesë të dëmeve në kohë reale. Sigurimi i pronës, biznesit, banesës apo gjithçka tjetër në Eurosig Group është investimi më i mirë që mund të bëhet për të ardhmen, pasi si një kompani e standardeve europiane, çdo dëmtim i investimit të siguruar dëmshpërblehet. Është ndar nga jeta në moshën 89 vjeçare shkrimtari dhe poeti i mirënjohur Fatos Arapi. Arapi disa herë ka fituar çmime kombëtare e ndërkombëtare për poezi dhe është i pari poet shqiptar që fitoi kurorën e art në manifestimin poetik mbrëmjet e poezisë strugane. Shkrimtari i njohur Fatos Arapi lindi në vitin 1929 në Vlorë, po atje ai kreu shkollën e mesme, ndërsa studimet e larta i ndoqi në Sofië të Bullgarisë për matematikë dhe ekonomi. Megjithatë, punoi shumë vjet gazetar dhe pedagog në Fakultetin e Histori dhe Filologjisë së Tiranës. Disa herë ka fituar çmime kombëtare ndërkombëtare për poezi. Në vitin 2008 fitoi kurorën e art në manifestimin poetik Mbrëmjet e poezisë strugane dhe është i pari poet shqiptar që e ka fituar këtë çmim. Përveç poezisë ku qëndron në rreshtat e parë, Fatos Arapi ka shkruar disa novela si Patat e egra, Cipa e borës, Gjeniu pa kok, romanet Dietori shqetësuar, Shokët, Deti në mes, dramat Partizani pa emër, Cezari dhe ushtari Mishvejk në front diku, ka përkthyer këngë për njeriun të Nikola Vapçarov, poezi të Pablo Nerudës, Safon, antologji të poezisë turke e të tjerë, dhe ka shkruar një numër të madh artikujsh dhe studimesh të ndryshme. Fatos Arapi ishte një poet që parapëlqente temat ekzistenciale dhe një nga poetët e rrallë shqiptar që trajtojnë në poezinë e tyre temën e detit. Në një intervistë dhënë vite më parë, ai thoshte: "Dëgjoj shumë andej këndej pesimistë që flasin rreth letërsisë në përgjithësi dhe rreth poezisë, por unë nuk jam pesimist, unë mendoj se letërsia ecën, po vijnë gjenerata të tjera dhe poezia nuk do të mbetet në mes të rrugës, përkundrazi me traditën që është krijuar dhe me tendencat e larmishme që janë krijuar me një teknologji krejt të re, poezia do të shkojë përpara. Natyrisht, në moshën time dhe me sëmundjen që kam nuk mund t'i ndjek të gjithë, por jam optimist dhe ata ecin." Ekspozita veçantë është realizuar në Muzeun Kombëtar të Fotografisë Marubi në Shkodër. Ekspozita ka sjell 69 portrete të njerëzve të njohur të Francës së shekullit të 20, të fiksuara nga fotografia së kohe, por Nadar. Ekspozita titulluar Nadar mes rregullave dhe tekave u soll nga kuratori Michael Poivert, i cili grumbulloi fotografitë në arkivat e Ministrisë së Kulturës në Francë.
69 portrete njerëzish të rëndësishëm të botës politike dhe artistike të Francës së shekullit të 19 në poza dramatike vinë për publikun ardhshës në ekspozitën Nadar mes rregullave dhe tekave, ekspozite sjell nga kuratori francez Michel Poivert, e cila u çel në mjediset e Muzeut Kombëtar të Fotografisë Marubi në Shkodër. Fotografitë Paul Nadar janë pasqyrimi jetës pariziane në vitet 1900, të cilat u përmblodhën në këto imazhe të ruajtura në arkivat e Ministrisë së Kulturës në Francë. Kuratori Poivert tregon se çfarë shtyu Paul Nadar, djalin e Felix Nadar, që të fiksonte imazhet e botës së teatrit dhe politikës. Les archives de Paul Nadar, arkivat e djalit Nadarit janë ruhen në Ministrinë e Kulturës në Francë. Dhe në fakt janë arkiva të cilat i përngjajnë shumë arkivave të Muzeut Marubi. Është një ekspozitë estetike, pra diçka është një ekspozitë estetike dhe historike. Në fakt është një ekspozitë me arkiva, të cilat neve do të donim t'i tregonim për cilësinë e tyre arkivore. Laur Veron, përfaqësues e Muzeut Jeu de Paume në Paris, thotë se fotografitë Paul Nadar ende ngjallin entuziazëm dhe janë objekt diskutimesh. E pranishme në ekspozitë ishte edhe ministri e kulturës Mirela Kumbaro, e cila theksoi se arti dhe kultura shqiptare me ato franceze kanë ecur bashkë. Edhe sot është fantastike në fakt që Atelier Nadar komunikon me studion Marubi, fal artit dhe të kulturës që kanë ecur bashkë paralelisht për te ngjarjeve politike edhe për te vendimarrëse. Për shumë kohë fotografitë e Nadar nuk u vlerësuan, por sot ato imazhe kanë një rëndësi të veçantë. Nadar është studio më e rëndësishme në Evropë deri në gjysmën e shekullit të 20. Komedia Tag, e cila çeli festivalin mbarkombëtar të teatrit, vjen për publikun nga Entja në të diel në skenën e Art Turbina. Kjo komedi nga Bashkim Hoxha sjell rutinën e një fshati të largët, e cila gjallërohet nga ardhja e papritur e një vizitori nga qyteti. Zoti deputet. Çeli festivalin mbarkombëtar të teatrit dhe tashmë komedia e Bashkim Hoxhës Tag do të hapë edhe sezonin teatror të teatrit kombëtar. Tag, me regji të Andja Xhungës, sjell në skenën e Re Turbina rutinën e një fshati të largët, e cila gjallërohet nga ardhja e papritur e një vizitori nga qyteti. Pas një kishkuptimi të lindur në Facebook, jeta e tij dhe e të gjithë banorëve të fshatit do të marrë një tjetër kuptim. Publiku me zipret të rikthehet në teatr për ta parë këtë komedi. Më vjen mirë që dramaturgjia shqipe prezantohet në këtë sezon, në këtë fillim sezoni artistik, me një vepër të tillë, problematika e cilës na prek që të gjithëve, ku bëhet fjalë pikërisht pra për rrjetet sociale, për mënyrën se si ne kemi ndryshuar mënyrën tonë të jetesës. Është një shfaqje shumë gazmore, por jo vetëm gazmore, është një shfaqje e cila të bën të reflektosh pasi flet për ne, flet për realitetin në cilin ne jetojmë, për internetin, për social media, sa na ndikojnë, sa s'na ndikojnë e të gjitha këto bashkë. Ka qenë një kënaqësi shumë e madhe sepse aq më tepër kur bëhet fjalë për komedi dhe komedi shqiptare, të gjithë personazhet janë shumë të lidhur njëri me tjetrin. Ka qenë realisht një skuadër shumë e mirë, aktorët kanë qenë me një klim jashtëzakonisht të bukur njëri me tjetrin, kështu që kemi kaluar një 2 muajsh punë intensive, por shumë të këndshme. Produksioni i teatrit kombëtar do të shfaqet për publiku në skenën e Art Turbinës nga Entja deri të dielën. Dhe me këtë lajmë ne kemi mbritur në fund të edicionit qendror informativ. Për shumë të për klikoni në balkanweb.com, do të gjeni atje lajmet më të fundit, drejt për drejt mund të ndiqni News 24, Radio Shqiptare dhe të lexoni online Gazetën Shqiptare. Faleminderit që na ndoqët. Mirupafshim.